Vllaznia Laçi është sfida shumë rëndësishme e javës së 25 të Superligës Shqiptare. Kjo nga që të dy ekipet janë në garë për t'ju larguar sa më parë fundit të rënditjes. Luajtja e kësaj ndeshje në stadiumin Loro Bëriqi konsiderohet një favor për Kuqeblut, por ai nuk është gjithçka. Për më tepër, duke parë dhe numrin shumë të pakët të tifozëve që i kanë ndjekur ndeshjet e Vllaznisë këtë vit. Megjithatë, drejtuesit e klubit kanë menduar një zgjidhje tjetër, duke gjetur një akord edhe me Federatën Shqiptare të Futbollit, e cila aktualisht administron stadiumin për të ulur çmimin e biletave për tribunat C dhe D, kështu nga 3.000 dhe 4.000 lekë të vjetra, që ka qenë çmimi biletave në këto tribuna. Për ndeshjen ndaj Laçit do të jetë vetëm 2.000 lekë. Kjo do të bëjë të mundur që të jenë më shumë tifoz në Loro Bëriqi ditën e diel, në orën 14, ku luhet ky takim. Për sfidën ndaj Laçit, trajneri Cungu do të ketë mungesën e mesfushorit Vecaj për arsye kartonash, ndërkohë që të pamundur për arsye dëmtimi janë edhe Kapaklia dhe Cicmil. Malazezi në fakt është drejt rikuperimit dhe për ndeshjen e ardhshme me Teutën pritet të jetë në dispozicion të stafit teknik për të luajtur. Sakaq klubi Vllaznia ka bërë të ditur se me datë 30 mars do të zhvillojë asamblenë zakonshme të tij, ku do diskutohen edhe miratohen 7 pika të rëndit të ditës. Natyrshëm që edhe në këtë mbledhje pritet të ketë debate e diskutime. Megjithatë, rëndësishme është që Bashkia Shkodër ka premtuar se gjatë vitit 2017 do të nisë procedurat për privatizimin e klubit Vllaznia dhe miratimi i disa pikave të asamblesë kanë të bëjnë pikërisht me mbarvajtjen e këtij procesi. Por para se të mendohet për këto gjëra, natyrisht që vëmendja e tifozëve është e përqendruar te kampionati aktual dhe konkretisht tek sfida e kësaj të diel me Laçin, e cila patjetër duhet fituar.